madhe, vdes. E çoj peshk e dy një për nanën time. Sjam, nuk e ke shpërdor. Krejt ti e ke sjell këtë sjell këtu. Vdes. Shan familjen e dikujt tjetër. Nuk e shaj, po shaj ty. Po shaj ty. Se ti s'ke. Nuk ta kam shajt kur. A kam shajt familje? Ke shajt familjen në mënyrë indirekte. Edhe po thua Mjerë familja, po mjerë. Mjerë, se një femën. Për shembull mi ato vajza 17 vjeç. Që kanë andra showbizin. La familjet, dalin hikin prej shtëpisë. Po për shembull je ti. Për shembull je ti. Një njeri. Për shembull. Vlerëson familjen. Po, e vlerësoj, e di nana eme, e di vllau jem. Edhe familjen. Nuk shaj askën. Po, Ku e kam shajt? Mjerë familja dhe mjerë thon sa kam. Mjerë. Jo mjerë familja. Çat kom shaj. Ç'është ajo familje që rrit një njeri të tillë? E shaj më kjo?